Tensionet e fundit në veri të Kosovës kanë nxitur reagime të shumta ndërkombëtare. Në kohën kur Prishtina dhe Beogradi janë në procesin e bisedimeve për zbatimin e Marrëveshjes Bazë, këto tensione po shihen si pengesë për procesin e Brukselit. Duke dënuar këto ngjarje diplomat e politikan vendor dhe ndërkombëtar kanë dhënë vlerësimin e tyre se në favor të kujt shkojnë këto trazira. Ish-ambasadori amerikan në Serbi, Michel Kirby, ka thënë se këto ngjarje më së shumti ndihmojnë Serbinë. Aleksander Vuçiç dhe pas vrasjeve masive të një pasnjëshme në Serbi, por Vuçiç tani është në presion të madh, përsa i takon politikës e brendshme këto veprime, po i ofroi një mundësi të artë atij. Të njëjtin mendim ka dhe raportuesja për Kosovën në Parlamentin Evropian, Viola Von Cramon. Ajo ka thënë se kjo që po ndodh në tri komunat veriore të Kosovës është dhurata më e mirë për presidentin e Serbisë Aleksandar Vuçiç. Përveç diplomatëve dhe liderëve evropian, sulmet në veri ka dënuar edhe NATO. Kjo organizat ka kërkuar prej paleve që dhunat të ndalet me njëherë.